larguar nga Shqipëria? Nga Shqipëria jam larguar në 95-ën. Kam bo, kam qenë në shtetë bashkume. Po, çfarë moshe keni qenë atko? Kam qenë 19 vjeç. Pra e mbaruat shkollën e mesme në Shqipëri. Shkollën e mesme dhe kam bo një vit ekonomikun. Po. Në Tiranë, pastaj prindrit vendosën, më të ngishin ca lekë që i kishin vënë me janë. Ka qenë ajo koha kur të gjithë dojshim kaj makinë me ble dhe kisha 2-3 shokë që i kishin makinë dhe babai më tha, jo makinë birë, do të çojnë në Amerikë. Si isha fort i knaqë. Pra ti doje lekët që babai kishte vënë me janë që të blie makinë, ai tha shko shkollon në Amerikë. Ai tha shko shkollon në Amerikë. Ai shko shkollon në Amerikë dhe përfundova në Karolinë të Veriut. Fillimisht ishe një kolegj të vogël, totalisht vetëm. Si u ndjeve 19 vjeç vetëm në Karolinë të Veriut? Po nuk ndjehesh fort mirë sepse gjuhën nuk e flet mirë, nuk arrin të kuptosh. Ishe njohje të anglishtes apo Anglishtën e flisja, po e flisja të çalë, do më thënë. Kam pas një episod që ka qenë interesant, zezakët me njëri tjetrin, përdorin... Një jargon. Përdorin jargonin me në. Po. Që i thonë, do më thënë, që mos ta themi në... Për punë respekti, në tanë. Dhe një ditë bukur prej ditësh, unë nuk e dija se çdo thonte, shof një nga të zezakët dhe i them, what's up, në. Po. Dhe gati më rau. Se ishte papranueshme, i thash, po sa kisha shku, ishte fiks, dikush që i zbret nga vapori, nuk e di fare kontekstin. Sa vjet studiuat, pastaj në Amerikë? Po i bëra, do më thënë, kolegjin e marova brënda 2 vjetve bëra 3 vjet, sa që kishim të ardhurat, pastaj fillova masterin, dhe gjatë kohës që i bëra masterin, atë e bëra në Maryland, kam punu në një shpi pleqë, dhe ju ka qenë një nga eksperiencat më interesante të jetës time, sepse kur... Për të plotësuar të ardhurat që studime. Për të pagu studimet. Po? Po kur je 21 vjeç dhe ndronë dikë që është në moshën 93 vjeçare, kthehesh dhe bësh jeshil, nuk është diçka që është natyrale. Por të jep një... të mëson në lidhje me humilitetin, në lidhje me gjërat që ti duhet bësh, për të ecë për para... Shpar ndodhë një jetë, si shkon jetë a Dhe pastaj jetat merë hapët e veta, ka fatin e vetë, punova për dikoj që ka qenë një nga njerëzit që më ka influensu më tepër në drejtim të mendimit nga arabismesit. Ishte dikush që kishte investu në një kompani $300,000 dhe ka fitu 60 milion. Kishte një angel investor që uët, investitor angel. Dhe ka i unë boja komplet due diligence, komplet analizat e kompanive të reja që e i silte. Dhe shifja dikoj që kishte një vizion global të botës, një inovativ në moshën 68 vjeçare, që ishte inspirus dhe më ka ndihmuar jashtëmase në formim.